Akademikët dhe arkeologët në Shqipëri dhe rajon ngrenë shqetësimin se një pjesë konsiderueshme e monumenteve të trashëgimisë kulturore në Ballkan rrezikojnë të shembën. Kështu u shprehen ata në forumin shkencor të zhvilluar këtë të njëjtë nga Akademia e Shkencave, ku fokusi kryesor ishte edhe gjendja në të cilën ndodhet kampi Spaçit. Akademikët kërkuan që ky kamp, që simbolizon vuajtjet në sistemin komunist, të restaurohet dhe të mbrohet. Dëmtuar rreziket të cilët kërcënojnë tradicionalisht po edhe aktualisht trashëgiminë kulturore, duke përqendruar së pari tek rreziket tradicionale që janë rreziket që vijnë nga përmbytjet, nga tërmetet, të cilët minimizohen nëse kemi një organizim më të mirë të kujdesit për monumentet e trashëgimisë kulturore, menaxhimin e kampit famkeq të Spaçit me një projekt real, konkret, të bërgati nga Fakulteti i Arkitekturës i Universitetit Politeknik Tiranës. Me kontributin e pedagogëve dhe të studentëve, ka dy projekte të cilët mund të fillojnë të zbatojnë që nesër në qovë se qeveria do t'i shiroj veshët nga dylli. Kryetari kërkimeve të gjeoshkencave Rapor Meni shprehet se mbrojtja e trashëgimisë kulturore nga fatkesit natyrore është më rëndësi për ruajtjen e vlerave të tyre historike. Tashme kemi të freskët edhe mbas tërmetit të 26 nëntorit, dëmtimet që patën monumentet, sidomos në Durrës, rreth 24 monumente të tilla u dëmtuan. Mbroja në fatkeqësitë e tyre është domethënë përmjet restaurimit ose krijimit të masave mbrojtëse, duke i studiuar ato, duke evidentuar ato. Profesorët gjithashtu kërkuan që Ministria e Arsimit të marrë masa dhe të gjejë mundësinë për të rritur interesin e nxënësve për të ndjekur studimet në degën e arkeologjisë. Pasi vitet e fundit, numri është ulur ndjeshëm dhe kjo do të ndikojë në mungesën e vëmendjes për ruajtjen e trashëgimisë kulturore në të ardhmen.